Qof lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, juftojmë që të lusim së bashku mëngjesoren. Sot është e diel, java e 33 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hymë e anëndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijues jam shuar i sendeve që më son natën e ditën, dhe jep kohë të kohëve të letësosh mërzin. Ushton të lalli i ditës për gjuesi i natës e thellë, drita natës e udhëtarve që ndan natën prej nate. Këte ylli i fort i dritës e ndan qielli nga mjegulla, e këte i mbar turma shtektarve braktis udhë të dëmshme. Këte i mbledh fuqit varkari, zbuten shtigjet e detit, këte i aj me shkëm të kishës, shlyen fajin me anë të këngës. Jezus, shiko të lëkundurit, e duke parë në ndreq, bien, po të shikosh gabimet, e me lot shlyet fajin. Ti drit shndriti shqisat, dëbo gjumin e mendjes, zëri ynë të madhëroft, ty të blatojmë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti, e ty atë të qoft lavdia, me shpirtin ngushllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. Qysh na agim të kërkojë Zot, bëj që unë ta shoh fuqinë dhe lavdin tënde. Aleluja. Psalmi 63. Shpirti e etshëm për hyjin. O hy, hyj im je ti. Qysh na agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im. Ty të dëshiron mishim. Si toka shkret, e that, e pa ujë. Kështu erdha në shetrorën tënde për ta parë fuqin tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekojnë në jetën time, e në emrin tënd do të lartësoj duart e mia. Do të ngijem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të areshme do të të lavdëroj goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjimnatën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras në nënhijen e krave të tu. Shpirti im unë bështet në ty, e djathta jote më merë përdore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qena fillim ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qysh në agim të kërkoj, o Zot, bëj që unë të shoh fuqin dhe lavdin tënde. Aleluja. Antifona 2. Në zjarë një zërit, me tre djelmoshat këndonin, qoftë bekuar Zoti. Aleluja. Kënga Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijes leta lavdëroj Zotin. Bekojni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diellë hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarë nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Vese brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Drite e rësir, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoft Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësit e tokës. Dejte e lumejnë, bekojni Zotin. Bekojeni burime Zotin.
Përbindësh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qjelit, bekojeni Zotin. Kafsht e egra, shtëpijake, bekojeni Zotin. Bitë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërin të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shejtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë atin e birin në shpirtin shejt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Në zjarr, një zëri, tre djelmoshat këndonin. Qoftë bekuar Zoti, aleluja. Antifona 3. Le të galdojnë bitë kishës për mbretin e tyre, aleluja. Psalmi 149. Festa miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re. Këndoni lavdi në mbledhjen e shejtërve. Leti gëzohet Izraeli krijuesit e vet. Bitë e Sionit i brohorasin mbretit e vet. Leta lëvdojnë emrin e ti në vale. Leti bie në ndertë të ti tupanit e citarës. Sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shelbim. Leta galdojnë të drejtët në lumturi. Letë brorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdin e Zotit në goj, e shpatën dyteshe në dorë. Për të marrë shpagim pi pagan, për të dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zingjir të hekurt. Për t'a zbatuar mbita dënimin ka herë të shkruar, ky është nderë për të gjithë besnikët e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Le të galdojnë bitë e kishës për mbretin e tyre, aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga libri zbulesës kapitulli 7. Shpëtimi i përket hyjit ton që rrinë në franë dhe qengjit, amen. Bekim e lavdi, dije e falëndërim, nder, pushtet dhe fuqi, hyjiton në shekuj të shekujve. Amen. Përgjigja shkurtër. O Krisht, biri hyjit të gjallë, ki më shirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki më shirë për ne. Ti që rrinë të djathtën e atit, ki më shirë për ne. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki më shirë për ne. Kënga ungjillore Benediktus, Antifona. Jemi bitë të dritës e të ditës, të rimzuar dhe të jemi të përkorm në pritjen e Zotit. Kënga Zakarisi pas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyji i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjt, se do të na shpëtojë prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që u premtoi jetërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjt, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit ati ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të shliruar nga duart e armikut, në shejtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti o djalosh do të quash profetit e të jetë lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët, për t'a dhënë në dieni popullin e ti, se hyj do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në sajet e zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qjeli djelin, për të shndëritur ata që gjendën e rësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqës. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Jemi bitë e dritës e të ditës,
të rrim zgjuar dhe të jemi të përkorm në pritjen e Zotit. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë Krishtin Zot. Ai është dita jonë dhe dielli ynë që shndrit çdo njeri dhe që s'perëndon. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. O krijues i botës, ne përkujtojmë ringjalljen tënde dhe me falënderim po e pranojmë këtë ditë që na adhuroi mirësia jote. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Le të na mësoj sot shpirti yt i mirë ta zbatojmë vullnetin tënd dhe urtia jote le të na udhëheq për gjithmonë. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Bëj që të marrim pjesë me fe të gjallë në mbledhjen e popullit tënd, në truezën e fjalës sate dhe të trupit tënd. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Kisha jote le të të lavdëroj, o Zot, dhe të falenderoj për bamirësitë tua të pamasa. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Ati ynë që e në qiell, u shenjtrofte emryt, artë mbretëria jote u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Bëj po të lutemi, o Zot, hyj ynë, i gëzohemi gjithmonë për shpirtërisë, pasi lumturia përhershme dhe përsosur është të shërbejmë ty, Krijuesin e të gjitha të mirave, nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.